Janë këto 16 tregimet e shtjelluara në tablo, të cilat marrin formën e një ditari apo kronike me emra njerëzish dhe vendesh, me data ngjarjesh e që bartin copza historie të një kapitulli që pret të shkruhet një ditë. E në këtë kontekst, dhe mbja e heshtur, është ekspozita e 6 me radhë për mes të cilës organizata jo qeveritare, aksioni kundër dhunës dhe ndërtimi i paqës në bashkëpunim me personat që morën pjesë në projektin ballafaqimi me të kaluarën në Kosovë, e përjetësojnë kujtimin dhe e dokumentojnë të shkuarën. Persona që me këtë ekspozit e kanë fillu dokumentimin e tregimit të tyre nga e kaluara, mund them që e kem bërëvishat si përfaqe në kujtesës. Kem filluar të shpallosin kujtimet dhe një kohë tjetër. I kemi të vendosura 16 tablo artistike, pikturat cilat janë realizuar gjatë pjesës sport trajnimit, me grupin e tetë, si dhe nga një copë historie që lidhe drejt për drejti me pikturë. E di që së shlas pak e lejtë që të flasim për kalimarën, a që ma tepër që të merëni me detoje. Se cili nga udhkryqi i vet jetësor, është orvatur që t'i kap kujtimet e lëna udhëve të viteve 90-a, me theks të veçantë të 1999-ës. Disa madje janë të brezit që nuk i kanë përjetuar ato drejt për drejt, por e bartin barën e tregimit të përcjella nga familja, rrethi dhe shoqëria. Ekspozita Dhembje e heshtur flet për të dukshmën, për të padukshmën, të prekshmën dhe të paprekshmën, të ndërthurur angusht me njëra tjetrën, njësoj si e shkuara me të tashmën, të cilat kërkojnë përballje me dokumentimin. Trashëgimia e ardhmës sipas Ismailit besin edhe heshtjet e pasgjedhura deri më tani, pasojat e së shkuarës dhe vonesat e së tashmës si dhe dokumentimi në mënyrë të holësishme i të gjitha së bashku. Një instalim me fotografi të printuara e që janë primësuar nga Pop Art në sjell para publikut fotografi Blerin Gjinovci, i cili përmes 6 fotografive e sfidon rrëfimin e një storie të vetme. Dhe kjo storie vjen në këtë ekspozitë që Blerimi tashme ka sjellë para publikut në Paper Gallery, dhe Blerimi do të na tregojë sigurisht më tepër rreth këtij koncepti të ekspozitës që ke vendosur të prezantosh para publikut. Po, Lumira, faleminderit shumë për prezencën e juve. Po, storia, domethënë ekspozita quhet Fotografi Storytelling, por është një teknikë e raportimit ose tregimit përmes fotografisë. Dhe është një lloj arti të komunikimit që jo gjithmonë fotografia më shërbyn si mjet me tregu të mahnitshëm, me tregu të bukurën, po përmes fotografisë pra më arrit me dokumentu një proces, më arrit me shpërfaq për para publikut një gjendje, dhe më thonë, emocionale, momentet veçanta, dhe më thonë, dhe me tregu një karakter të shoqërisë me cilën neve veç e kemi, dhe më thonë, karakter shoqërur dhe karakter social. Photography Storytelling është ekspozita në të cilën janë prezantuar fotografi që përmes formës ekspresive tregojnë emocione të fuqishme, e të cilat me shkrepjen e fotografit Blerim Gjinovci ndriçohen karakteret të ndryshme sociale duke nxjerrë në pah emocionet dhe aspektin social të shoqërisë. E Blerim, e përmenda që janë vetëm 6 fotografi në këtë ekspozitë, por në fakt të gjitha këto e sjellin një rrëfim të vetëm. Çfarë formati do të sjellësh këto fotografi dhe cili do të jetë ky koncepti që ke vendosur me sjell? Po, Lumira, janë përzgjedhë 6 fotografi për një numër gjatë madh fotografive që unë kam realizuar ndër vite në aktivitetet e tilla online. Dhe Paper Gallery kur e ka bërë kuratimin e ekspozitës i ka përcaktuar 6, domethënë normalisht bashkë kemi përcaktuar, mirë po të 6-ta të rrëfejnë nga një ngjarje domosë secila për veten e vet dhe shpërfaq karakter dhe emocion jashtëzakonisht të fuqishëm, dhe pikërisht përmes kësaj na janë mënuar me tregu atë artin ekspresiv të shprehjes dhe fuqinë e komunikimit që fotografia e tregon. Po, pse në këtë format?
formati është përcaktuar, është përcaktuar në format, domethënë jo format i madh, jo format i varur në mur, domethënë formatin e galerive si të zakonshme, është përcaktuar mediumi, domethënë fotografia ngjitet në qelç, sepse qelçi ka transparencën dhe ne dëshirojmë që ta ekspozojmë secilën fotografi ta nxjerrim në pa, ta nxjerrim para publikut dhe me të vërtetë besojmë që është forma më e mirë e artit ose pop artit që përmes kësaj forme të kuratimit ose të ekspozimit të nxjerrim në pa. Këto karaktere dhe këtë qasje, do të thonë që shoqëria jonë e ka në relacion me këto strukturë, me këta njerëz. Po, e përmendë që janë karaktere pjesë të fotografisë, dhe në fakt shohim shumë emocion brenda tyre, e ke ka vërtet ato detaje që... Përmes shkrepjeve, po përmes shkrepjeve, përmes ekspozimit ose ekspozicionit të ty në fotografive, me të vërtet kemë arritë me nxjerë emocionet fuqishme, me kap momente, të cilat për njëme janë shumë treguese dhe janë shumë domethënse. Pra, nuk është tendenca me nxjerë të bukurën, nuk është qëllimi me bëu të bukurën përmes fotografisë, po me tregu rrëfimin, pra, dhe me arrit me tregu një ngjarje përmes fotografisë, pra me bën storytelling me fotografi, më të vërtetë është e vështirë duke pas parasysh se është një shkrepje e vetme. Dhe me arrit me përfshi shumë element brenda një fotografie dhe fotografia me mbulu krejt narrativen përmes shfaqjes vizuale për diçka e arzakonshme dhe ne i mundu me bo një diçka tillë brenda asaj. Mediumi i fotografisë është mjet i rëndësishëm në gjuhën vizuele të botës së artit, mirë po, si duhet të trajtojmë fotografinë e një reporteri, na tregon Blerimi. Brenda fotografisë ka shumë zhanre, mirë po zhanri i fotografisë treguese, fotografisë dokumentareske ose fotografisë që përbën reportazhin, këtë rast fotografia gazetareske ose fotojurnalizëm, pra është gjë specifike sepse është edhe karakter social në ditën kohë, është edhe karakter profesional, pra të bjen mundesh për përballë me lloj-lloj struktura ose lloj-lloj situatash, për dallim prej fotografisë peizazhi që kimu përballë vetëm me natyrën dhe me bukuritë e saj, na këtu është edhe pjesa emotive, jo vetëm aja se çka ti përfshin në fotografi, po edhe aja se si ti ndihesh në relacion me ata dhe sa i pafuqishëm je, domethënë, me u ndihmu atyne, por e shfrytëzon një mjet komunikimi siç është fotografia që ti ta sensibilizosh gjendjen e tyne dhe ta bësh pjesë shoqënisë barabartë, domethënë, bashkë me gjithë neve. Është diçka e jashtëzakonshme në arritje me dokumentuese, me nxjerrje pa situata të ngjarje të tjera. Fotografitë prezantuara në ekspozitën Photography Storytelling nga Blerim Gjinovci janë realizuar viteve të fundit në disa aktivitete humanitare. Po normalisht pjesa jam e karrierës është edhe pjesa e filmit, sepse unë kam studiuar dhe filmografin dhe gjithashtu jam ligjërues universitar, domethënë edukoj brezat, sidomos në pjesën e fotografisë, pra dhe i kushtoj shumë rëndësi komunikimit vizual. Dhe kjo që na e bën, domethënë edhe përmes kësaj fotografie është vetëm një segment i asaj që unë vazhdimisht i porosis, domethënë studentëve u jap këshilla që mos lojnë asnjë moment pa e fiksuar, sepse e vetme ndoshta është fotografia që për një moment sa herë të shikosh, të kthen në kohë, domethënë si me veshjen, si me stilin, si me ngjarjen. Edhe janë kujtimet, edhe janë kujtimet dhe kjo nuk cilësohet më vetëm fotografi, po mund t'i thuash që është faktografi, pra ta tregon një fakt. Kthe në një retrospektivë të plotë, domethënë që për një moment ti kthehesh bashkë edhe vogël edhe madh ose kthehesh në një gjendje që ndoshta në forma tjera vështirë kishe pas me kthimin imagjinatës së në retrospektivë. Faleminderit shumë Blerim për gjithë këtë ekspozitë që e ke sjellë para publikut e gjithashtu edhe për punën tuaj. Të uroj shumë sukses edhe më tej. Faleminderit shumë juve. Ekspozita është e vogël, numri i fotografive që janë prezantuar janë pak, po tregojnë shumë. Dhe në këtë rast nuk do na humor me kuantitetin, se sa është sasia, por do na humor me pjesën e përmbajtjes me cilësinë ose me atë që ato ngërtejnë me vete. Ju faleminderit shumë për mbështetjen dhe për krahasjen e vazhdueshme. Faleminderit. Kufiri i fjalës në një studim gjuhësor është thyer në vitet e 60 dhe që atëherë gjuhëtarët nuk e ngushtojnë analizën e tyre vetëm brenda kufive të fjalës, markuar me pikë çuditse, pika e pikë pyetje. Analiza lingvistike shtrihet edhe përtej duke trajtuar tekste të tëra, e në këtë kontekst, gjuhëtari, publicisti, përkthyesi dhe profesori Bardh Rugova ka botuar librin e tij të fundit, Gjuha e filmit, në të cilën a i ka bërë një përmbledhje me ese, ku filmat analizohen si tekste me metodat e gjuhëtarit. Është një libër i cili përmban 50 ese për 50 filmat të ndryshëm, se cili prej të cilëve përfshin në të vërtet një temë lingvistike për ta diskutuar. Është menduar si një lloj libri i gjuhësisë, i cili çështjet e ndryshme të gjuhësisë do t'i shpjegonte përmes
filmave si shembuj, si korpus, kulëntimi. Në qovë se një liber i cili do të diskuton të qështjen e deficitit gjusor në lingvistik, do të tuhej të ishte teorik e tjere tjere, unë kam zgjedhur që atë të paraqes për shembuj me përmes filmit. Dhe kjo ka qenë mënyra më cilën kam dashur që ta realizoj. Libri është shkruar, pasi e kam shkruar librin Ideologjia e gabimit gjysor, por është botuar ma përpara, për shkak se Ideologjia e gabimit gjysor është ka dalë pak ma vonë. Janë dy libra të cilët janë shkruar, si të themi, me një stil paka shumë të ngjajshëm, por të eri qatë Ideologjia e gabimit gjysor, unë imbetën besnik studimit empirik, këtu të gjua e filmit është ma shumë eseistik, do me thënë, ma shumë janë ese të gjusisë, se sa që janë studime të drejtë për drejtë. Brenda këtij vëllimi janë diskutuar problemet të gjuhësisë së tekstit, pastaj janë trajtuar edhe problemet të gramatikës së tekstit, si kompozicioni, konteksti psikologjik dhe ai social, duke pasur raste edhe të daljes në fushën e sociolingvistikës, duke bërë kështu përpjekje që të diskutohet nocioni figur në gjuhësi. Është me të vërtetë fjala për një libër, për një studim shumë serioz dhe shumë interesant. Edhe për mua ka qenë shumë interesant kur e kam lexuar si libër. Së pari ka qenë edhe kjo tema me cilën jam marrë në fushën e filozofisë, raporti midis modernitetit dhe postmodernës, edhe kjo është temë që e përshkon të tërë librin, por përmes analizës së gjuhës së filmit. Për mua kanë qenë të rëndësishme vetë idenë. Do thotë Tarantino, të filmi Tarantinos, Bardh Rugova meton këtë hamendje të themi midis postmodernizmi si diçka e re që ndodh të themi në decenjet e fundit në fusha të ndryshme dhe të artit që ka mund të ketë sharmin e risis diçka të në nënën tjetër i duket sikur brenda postmodernizmit është duke në disa rëpera ose pikë mbështetje lidhur me atë si mund të kuptojmë dallimin midis diçka që është e vërtetë ose e pavërtetë. Si mund ta kuptojmë dallimin midis asaj që është e mirë ose e keqe, asaj që është njerëzore ose jo njerëzore. Kjo është një tip i pyetjeve edhe i që në një farë mënyrë s'pa ku disa rryma të postmodernizmit të tretet edhe Bardh Rugova në mënyrë shumë inteligjente vënë në pa nëpërmjet analizave të filmit të Tarantinos të themi këto kufizime edhe mungesat të postmodernës, do të thotë është e re, është interesante e tjera. Po në atë masa lëkund edhe dëshiren thjesht që të njohim pikë mbështetje në jetën si individ ose si shoqëri. Po ku mund të bëhen këto dallime? Edhe më duket kjo është një aspekt shumë i rëndësishëm i këtij libri që kam çmu edhe prandaj kemi ftuar edhe Bardhë me cilin jemi kolegë edhe në akademi që të bisedojmë lidhur me librin e ti, të bisedojmë edhe si që pat, dhe thot ka qenë një debat shumë interesant, i pjesmarzve në profilet të ndryshme, me ata që i njohin libra të dhe shkrimet e Bardhë Rugoves, që kanë formimet të ndryshme midis letërsis, midis filozofis, midis mjekësis, i patem edhe të filmit. Tutje, publicisti Rugova ka shpjeguar se ky libër nuk është vëllim për film, por për gjuhën dhe gjuhësin. Filmi në këtë libër ka vetëm rolin e korpusit të analizës gjuhësore. Unë besoj se ka, sikur në letërsi, ka mjaft librat të cilët trajtojnë çështje të gjuhës të filmit, por më pak ka që e bëjnë përmes këndvështrimit të lingvistit. Unë nuk pretendoj që jam një si filmit, unë jam pretendoj që jam lingvist dhe trajtoj çështjen lingvistike duke e lexuar një film. Bardh Rugova, pas botimit të leksikonit të termeve të fonetikës dhe të fonologjisë, sapo ka përfunduar librin për ideologjinë e gabimit gjuhësor. Dhe për kjo, e miratuar për botim nga seksioni i gjuhës dhe letërsisë nga Akademia e Shkencave dhe Arteve të Kosovës, në bazë të recenzioneve të akademik Recep Ismaili dhe antarit korespondent Mehmet Halimi, ndërsa është në finalizim të librit Korpusi të Shqipës së Folur. Thank you.
për herë të parë. Tani të pasionuarit pas muzikës klasike, veçanërisht pianos, mund të kenë në shtëpinë e tyre tani më CD-in me mbi 30 minuta video incizime të krimtarisë së 8 kompozitorëve të dëshmuar kosovar të literaturës pianistike me 4 duar. Kështu pianisti Agron Shujaku, Elidian Shala, për mëse 30 minuta me një mjeshtri të papar të lojës me 4 duar në piano, interpretuan veprat shqiptare me një mision të vetëm, dokumentimin e kompozimeve Shqipe në Kosovë. Gjatë bisedes me disa profesionist muzikor, kemi bisedur edhe veprave ndryshme edhe momentin kur gjatë bisedës spontane kemi vrej që për shumë ka shumë kompozime cilat jenë shkru, jenë interpretu në ashtan me një festival ose diçka, edhe nuk kemi naj video ingjizim ose audio ingjizim të kualitativ, i cili mund të jetë referencë për atë vepër, edhe ashtu ka lind ideja, fillimisht ideja fillestare ka qenë me kriju një CD të kompozimeve, të kompozitorëve kosovarë që kanë shkru për piano 4 dur. Arsyeja ka qenë sepse kemi pas një koncert me 4 dur me nxënësin dhe pianistin e ri Ledian Shola, cilin e kemi pas një koncert pak para pandemis, dhe pas taj kemi dashë me zgjeru pak ato me vepra kosovare. Fillimisht në këtë projekt këmë dashë me involu gjitha veprat që janë shkru për piano, komenu që janë 7-8, po ndërkohë kanë dalë që janë më shumë. Ne fatkeqësisht unë ku marrve shumë vonë për ato vepra tjera, cilat janë, sidoqoftë i kom lënë për ndoshta për një projekt tjetër, fillimisht jam fokusuar te 7 dhe në fund kemi realizuar 8. Në këtë video incizim profesional, pianistët Agron Shujaku e Ledian Shala po interpretojnë hitin Pranvera në Prishtinë në piano me 4 duar. Një video incizim ky i pari i lansuar në kuadër të projektit për dokumentimin dhe digitalizimin e veprave të kompozitorëve të Kosovës. Video incizimi në fjalë pasohet nga vepra për piano 4 duar, Something for You, e cila mban firmën e kompozitorit Kreshnik Aliçkaj, një vepër atraktive e kompozuar në fillimet e krimtarisë së kompozitorit e që vjen jetësuar përmes performancës së Shujakut dhe pianistit të ri Ledian Shala. Në këtë CD nuk mungojnë as kompozimet e kompozitorit Mengjiqi, ku veçohet një kompozim 13 minutësh, i cili është një udhtim me ngarkesa emocionale dhe përfundon me nota shprese. Veprat të cilat janë shkruajt, këto janë shkruajt në kohën e pas vitit 2000, du me thonë, disa janë shkru për festivalet, disa janë shkru për dedikune për nëjë person ose diçka. Janë dy vepra të kompozitorit Artan Hasani, Reining dhe Iris Illyrica. Janë dy vepra të kompozitorit Mendim Mengjiqi, Kontekstus dhe Gjiro Kastrite. Është një vepër e Valton Veçirit, prapë se prapë. Janë dy vepra të kompozitorit Kreshnik Aliçkaj, Pranvera në Prishtinë, e cila është publiku së pari dhe ka fitu viewsa më të mëdha, më i më thonë, përshka kësi sigurisht është vepër e cila është e popularizune në vepër popularizune e kompozuar nga Musa Piperko, e kënduar shumë herë, dhe një vepër tjetër një duos simpatik e quajtur Something for You. Një vepër e letë e cila i kushtohet, është më shumë si elegji për antarin e
e korit si parandëm, kryetarin e korit si parandëm, i cili fatkeqësisht ka ndru jetë për shkak Covidit, është dedikuar nga kompozitori me Mimli Kilmendi. Dhe ajo ka qenë edhe pjesë që është ti në këtë përmbajtje të CD-s. Sala koncertale vazhdon të jetë sfit për çdo hallk të muzikës klasike dhe mungesa e saj gjithmonë është një handicap për profesionistët e fushës, sipas Agran Shojakut, për një fillestar i cili synon botën pianistike, përveç talentit i cili është i domosdoshëm, ushtrimi në baza ditore është obliguese për të pasur rezultate të mira. Në përgjithsi, jo vetëm në vendin ton, profesioni i pianistit është ndër më të vështirët dhe më sfiduesi që ekziston. Mbi të gjitha, përditshmëria është sfiduese, thot Shujaku, sipas të cilit, sikur për çdo gjë, kur ekziston vullneti, vetë mohimi, qëllimi dhe puna e pandalur, atëherë hapen dyert. Realisht është një problem që ballafaqohemi për çdo ditë, sidomos ne pianistat, për shkak se më zbom banal me problemin e salës koncertale, na përveç problemin e salës koncertale kemi problem me gjithë pianot mirë për ngjizim, po duhet me punu me ato që kemi edhe me mundu më të mire në këto kushtet shtira, edhe pikrisht është kjo që ka kina dasht me bo. Fillimisht ka qenë ideja me ngjizu veç audio, po unë s'po di, kom pas një farë ndjenje që ndoshta video është ma mundet me pas ma shumë jehon të publiku edhe pse i kom dzirë vetit shumë punë edhe si kom ditë sfidat e ngjizimit të videove, i kom ditë për afërsisht, për ndryshë është kur balavacosh me to, edhe për një nga pjarë syrë pëse projekti ka zgjatë, së shkry me ko, ashtu që është planifiku, ka qenë pikrisht ajo që aktert e projektit është punë u konshtirë mi mbledhë bashkë, ka pas njerës që gjerojnë profesionalisht, ka pas njerës që i ngjizojnë profesionalisht, po ashtu u do të me qenë sala në dispozicion, e cila është e akordune, që s'kemi pengesa, që ka qenë dispozicion për neve, i falenderuam Teatrit Istrev Begolli Peje, cilë nga ka mundësu për një ku shfrytëzimin e salës, atë sa ka pas mundësi, që ato pamje me pas një pamje profesionale, me të regu edhe botës që në dime edhe na me bo kësi video profesionale, me cilat paracitemi, jo vetëm video spontane që i ngjizohen, po diçka që është realizohen me ekip profesionalisht. Normal, mas ti projekti, kumë po që në të ardhë më ndu, dësemi, më ndryshemi më ndu edhe në është ma mirë me planifiku këtë projekt, po gjithmonë është ma mirë me punu diçka dhe me tregu diçka se sa me lypë perfekcionin në projektet e tuja, gjithmonë do të me reflektu edhe me më ndu ma mirë, do është ta projekte në arshëm me vazhdu edhe pjesët e mbetur atë cilat nuk jo më përfshin këtë CD, në mënyrë që mu dokumentu. Ato jënë publikuar tash në YouTube dhe realisht të gjitha jënë të publikuara edhe pse ne du të mendojmë të promovojmë në mënyrë ma originale për mes një koncerti që du të mbohet shpresojmë ka gjysa e mujtë mars, në cilin du t'i performojmë gjitha vepra që ati kemi në gjizua dhe du t'i ofrojmë publikut Prishtinas një mramje me veprat e kompozitorit kosovar për katër duar. Piano ka qenë gjithnjë një nga instrumentet më të njohura muzikore në histori. Prej ditës që u prezentua për herë të parë, kompozitorët legendar kanë luajtur dhe kryuar veprat të cilat i gëzojmë deri më sot. Prandaj për Shujakun, arkivimi në formë video është dhe stimulim për artistët e rinj dhe një pasqyrim i pasurisë të kompozitorëve kosovar për piano. Ky projekt është mbështetur nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, si dhe Komuna e Prishtinës.